Ambasadori i Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit Ferit Hoxha foli rreth seancës së ditshme të Këshillit. Ai tha se çdo mbledhje që kishte të bënte me Ukrainën, Shqipëria e ka përdorur për të theksuar lidhjen që ka konflikti në Ukrainë me situatën në Kosovë, sepse Serbia në pothuajse në shumicën e takimeve të organizuara me Ukrainën e ka përdorur si pretekst që ajo që ka ndodhur në Kosovë ka qenë bazë për të drejtën e Rusisë për të ndërhyrë në shtetin fqinjë. Ne kemi qenë shumë të qartë, shumë të prerë, shumë të argumentuar se është absolutisht e pamundur e pa drejtë nuk duhet të ketë asnjë lloj shasje krahasimore. Për të marrë si shembull të asaj që Rusia është duke bërë në një shtet fqinj, përmes një agresioni të dënueshëm dhe asaj që ka ndodhur në Kosovë, një shtet dhe që është zhvillim e sipër. Ai foli gjithashtu edhe për deklaratën e tij, sepse duhet se më pak Kosova në Këshillin e Sigurimit në shumë OKB. Profesori dhe analisti politik Enver Bytyçi ka komentuar intervistën e fundit të kryeministrit shqiptar Edi Rama, ku ka thënë se Serbia shikon interesat e veta dhe nuk sheh interesat e shqiptarve, por këtë profesori pyet sepse Rama u shërbeu interesave të Serbisë për një dekadë radhazi, derisa kryeministri i Shqipërisë ditë ka që Serbia nuk sheh interesat tona, pse për një dekadë radhazi kur ky ministër pa dhe shërbeu interesat e Serbisë. Paradoksi është se edhe kur përpiqet të sillet pak më ndryshe, Rama e bën këtë në funksion të egos së tij dhe nuk e bën as në interes të publikut, as në interes të Kosovës e të Shqipërisë. Pushteti mbi gjithçka, kjo e motivon kryeministrin e Shqipërisë, prandaj nuk do t'ia di as për refleksion, as për gjë tjetër, shkruan Bytyçi. I dërguar i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar ka thënë se masat e vendosura nga Bashkimi Evropian dhe Kosovës janë duke pasur ndikim në Kosovë dhe në ekonominë e saj. Escobar ka deklaruar se shpreson se SBA-ja do të mund të punojë me Kosovën për të gjetur një mënyrë për të hequr ato masa në vitin 2024. Sipas Escobar, nëse Kosova nuk angazhohet me Bashkimin Evropian, kjo do të ndikojë në procesin integrues. Nuk do të thosha masa, do të thoja pasoja. Tani ju them se pasojat me të cilat ballafaqohet Kosova, është se nëse ata refuzojnë të angazhohen me Bashkimin Evropian, Bashkimi Evropian nuk do të angazhohet me ndihmë shtesë dhe masa shtesë për integrimin. Shikoni, unë mendoj se këto masa janë duke pasur ndikim në Kosovë dhe në ekonominë e saj. Shpresoj që të paktën në mënyrë bilaterale, SBA-s mund të punojnë me Kosovën për të gjetur një mënyrë për të hequr ato masa në vitin 2024. Kështu që ne do të vazhdojmë të punojmë me Kosovën për të afruar me Bashkimin Evropian, por ne do të kishim dëshirë të shihim një vullnet politik dhe lëvizjen e atë drejtim gjithashtu, ka deklaruar Escobar në një intervistë për Radio Europën e Lirë. I dërguar i SBA-s për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier presin që Kosova të marrë hapin e radhës në dialog. Çfarë do të bëj Kurti? Escobar tha se është i shqetësuar me mesazhet që vijnë nga Prishtina, në të cilat kritikohet emisari evropian për dialogun Miroslav Lajçak. Escobar tha se nuk sheh asnjë dëshmi të njashmërisë të ndërmjetësuesi dialogu Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak. Escobar theksoi se SBA-ja apo që të dyja palët të forcojnë përkushtimin e tyre dhe që Kosova të tregojë me shumë protagonizëm dhe realizim në qasjen e saj ndërbes. Shikoni, në këtë moment nuk ka alternativë përveç të dialogut, pra e rëndësishme për të dyja palët është që të vazhdojë të përmban dialogut. Tani jam i sigurt që e keni parë deklaratën e zotit Borrell. Ne vërtet po i bëjmë thirrje palës së Kosovës që të jetë më konstruktive, dhe më duhet të them që jam pak i shqetësuar nga mesazhet që vijnë nga Prishtina. Unë kam punuar me përfaqësuesin e posaçëm të Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Unë nuk shoh asnjë dëshmi njashmërie. Unë nuk shoh asnjë dëshmi për marrëveshje të fshehtë në punën për të çuar përpara interesin e Serbisë, tha Escobar. Policia e Kosovës na ka njoftuar për arrestimin e tre serbëve, i cili ka ndodhur më 20 shtator, vetëm një ditë më vonë, thuhet në përgjigje me shkrim të KFOR-it për mediat serbe në pyetjen se a kanë qenë të informuar për aksionin e përmendur. Përgjigje e KFOR-it kujton më tej deklaratën e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s gjatë konferencës për media me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, kur tha se ka nevojë për koordinim dhe konsultim të ngushtë nëpërmjet autoriteteve të Kosovës dhe KFOR-it për çdo dislokim që mund të ndikojë tek ne dhe sigurinë e Kosovë. Ai po ashtu ka thënë qartë se presim konsultime me kohë dhe kuptim plot për çdo veprim të forcave të sigurisë së Kosovës apo policisë së Kosovës që mund të ndikojë në mjedisin e sigurisë, shkruan KFOR-i në përgjigjen e tij. Në fund misioni thekson se komandanti i KFOR-it mbetet në kontakt të rregullt me policinë e Kosovës dhe misioni për sondimin e ligjit të udhëhequr nga BE-ja në përputhje me procedurën për koordinim paraprak që tashmë është rënë dakord. Në asamblenë e përgjithshme të OKB-s pati një përplasje indirekte me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe presidentin e Kroacisë Zoran Milanović dhe për gjithçka fajsohet kërkesa e Milanović për të njohur pavarësinë e Kosovës. Në fjalën e tij Milanović ka shprehur shqetësimin për ngjarjet e fundit në marrëdhënien ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Presidenti i Kroacisë bëri thirrje për uljen e tensioneve, duke theksuar rëndësinë e njohjes së Kosovës si antare e barabartë e bashkësisë ndërkombëtare. Kjo e acaroi Vučićin. Vučić vazhdoi duke cilësuar dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, i cili po zhvillohet me ndërmjetësimin e BE-s dhe mbështetjen e SBA-s. Si monolog nga Prishtina duke shtuar se Serbia me gatishmëri po përparon në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian.
Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama beson se qasja e Kosovës në raport me dialogun po ndihmon Beogradin. Ai ka komentuar akuzat që kryeministri Kurti ka bërë ndaj ndërmjetësuesve të dialogut Kosov-Serbi Josef Borrell si zyrtar i lartë i BE-s dhe Miroslav Lajçak si emisar për dialogun. Kryeministri Rama është shprehur se nuk dyshon që Kurti ka dëshirë të madhe të bëjë më të mirën për Kosovën, por tha se vullneti i madh asnjëherë nuk mjafton. Janë gjëra që të lëmë pa tekst dhe janë gjëra që dëmtojnë edhe më shumë atë që pretendohet se po përpiqen të riparojnë, sepse të ngresh një teori konspiracioni për një bashkëpunim që e zbulove mes Serbisë dhe dërguari special të Bashkimit Evropian nuk është diçka e këshillueshme për t'u bërë. Po e përsëris, unë nuk dyshoj në dëshirën e madhe dhe të mirë të Albin Kurtit për të bërë më të mirën për Kosovën, por dëshira e madhe dhe vullneti kur nuk mjaftojnë. Duhet qartësia strategjike për të arritur qëllimin që unë nuk e shoh, ka thënë ndër të tjera kryeministri Rama, i cili theksoi gjithashtu se është gjëja më e lehtë që të tërheqësh opinionin publik pas vetes, duke marrë poza kundërshtie dhe deri armiqësie ndaj atyre që janë të identifikuar si burimi të keqes së madhe, që i ka ndodhur Kosovës në të shkuarën jo shumë të largët. Por pyetja këtu është se çfarë sjell kjo? Sjell më shumë vota në Kosovë? Mbase i sjell ato vota për një kohë gjatë? Nuk besoj, por e sigurt është që nuk sjell rezultatin e dëshiruar për Kosovën. Sipas kryeministrit Rama, qasja e Prishtinës po e ndihmon Serbinë, sepse ajo po viktimizohet në sytë e të gjithë bashkësisë ndërkombëtare, po i mbyll gojën miqve dhe partnerëve. Serbia, tha Rama, luan një teatr të cilin i jep mundësinë ta luaj politika dritshkurtër e Prishtinës zyrtare. Tensionet në veri të Kosovës duket se janë rikthyer sërish. Një shpërthim i fuqishëm është dëgjuar pas mesnatë në lagjin e Boshnjakëve në veri të Mitrovicës. Lajmin e ka konfirmuar zëvendës drejtori i policisë së Kosovës për veriun e Mitrovicës Veton Elçani. Ai ka thënë se shpërthimi ka ndodhur mbrëmë rreth mesnatë, ndërsa shton se përveç dëmeve në një vetur, nuk raportohet për të lënduar. Në vendin e ngjarjes ndërkaq të Elçani, kanë dalë policia dhe po zhvillojnë hetimet. Ky është shpërthim që vjen pak pasi në veri të Kosovës nuk ka pasur tensione për disa muaj. Por ende nuk dihen autorët të cilët kanë kryer këtë shpërthim.